Liçeni sot ishte i qet për ne që ishim vizitor për herë të parë, por kjo nuk ishte një shenjë mirë për vetë peshkatarët, sepse peshku vjen në rrjet, atëhera kur era fryn, kjo erë që shpesh i vendos ata në vështirësi të madhe. Oj, sa keq ngjec ka nëpër rrjeta ky. Oj, shkreti. Oj, sa më dhimset. Oj, gjuna se hap gojen. Oj, a dhimset? Ja. Merë në gjire të unës. Shdo zja ka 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 ju, zoti. Pa. Pa, si të zëhet, këta hangë një ju. Është zinxhir. Ah, sa qef. Zoti ka ka ju. Pasaj dëshesim, e kemi gati tregun? Tregun, po. Tregun, po adi. Kush është peshku më i madh që ke kapur? Sa peshku kilogram? Më i madh që kam kapur është kapi. Kapi. Kapi i famshëm. Kapi është peshku më i madh. Si. Sa kilogram ka peshu? Unë kam dhënë deri në 18 kilogram. Deri në 18 kilogram? Po, po e këtu shokët e mija kanë dhënë edhe 23, 24. Peshkimi të kërkon ndurim, e ndërsa të rishni me duar rrjetën gjatë gjithë kohës, na shoqëron të një emocion, që kësaj here do të kishte diçka në rrjet. Kjo është rrjeta që ne duam, ja, kështu me peshq. Sot nuk është se kemi shumë, por edhe pak jo, kemi kapur diçka. Jo si ditët që duam zakonisht, po. Kja është peshku si për këte e kene helë njësët. Ka sigur si ty ashtë, si në shënë. Ja. Se ka e më në kë? Ka është gjumëta, si përdojnë me. Gjumëza. Gjumëta, ja. Gjumëza. Ne kemi ardhë sot për këta? Vetëm për këta. Që s'po i gjejmë. A, mërë gjumëza, mërë gjumëza. Si në shënë kjo? Sa i bukur është? Tjetër, aja është tjetër. Speci. Kush është peshku më i mirë si pas teje, më i shishëm? Më i shishëm? Ka, si mas dëshirë, si mas... Ti, ju me këmburëni. Në mburra me njallën, edhe me kapi. Për ja që në rjet nuk bie gjithmon peshku i duhur. Ky është një peshk që nuk e kërkon tregu, dhe pse ka shije shumë mirë, për sëri, konsumatori nuk e do, por shërben si ushqim për pulbardhat. Sot nuk është një ditë e mirë peshkimi, edhe pse rjetat janë hedhur që në darkë, u morën në kohën e dur. Si që shikoni, kemi shumë pak peshq. Kjo sepse peshkatarët bukën e tyre të përditshme ja u cakton moti, pra natyra. Ata nuk bëjnë asgjë, thjesht hedhin rjetat dhe duhet të kujdesen që të mos i kapin ato në periudhën e shumimit, çiftëzimit. Nëse nuk respektohet, janë pun vetë ata që rrezikojnë të mbesin pa pesh. Sa metra rjet kemi? Të kemi... 500 metra rjet. 500 metra rjet. Gjelali, e i mërzitur, kur del rjet a kësho? Ta shtë i mërzitur, nuk jam edhe mërzitur, se dje se peshkimi kështu o ka. Hezen shumë, hez pak. Ne jemi mësu me këta. Edhe pse rrjetat ishin të varfëra, ky fat nuk u heq peshkatarëve buzëqeshjen dhe shpresën se nesër do të jetë një ditë më e mirë për ta. Po shkojmë të tërheqim rrjetat e tjera. Siç e shikoni, nuk është se është një ditë e mirë sot për ne. Shikoni pak sa pak pesh kemi. Jo gjithmonë është kështu. Jo gjithmonë është kështu. Jo, gjithmonë. Ka dhe ditë mira. Jo, gjithmonë. Ka si zajmë që ditë, zajmë peshk. Sa kilogram kemi kapë të tonë? Ta e kapë, ta e kapë e kilogram. Ta e kilogram. Sa lek? Mos i shuit. 3.000 lek. 3.000 lek? Pa, si jamë. Se sa është kilogrami? 1.000 lek. 1.000 lek? U, sa pa. Ndërsa unë i ktheva shpinën Xhelalit duke uruar atë për një ditë më fat, unë nisa për peshkun më të shtrejtë këtij liçeni, që është ngjala,
Sa herë që peshkatarët nisën me varga, ta urojnë njëri tjetrin me një fjalë që se kisha dëgjuar kur më parë. Dhe diçka tjetër, ata, njerëzit e liqenit, kur nuk të premtojnë peshk. Dhe ju urojmë njëri tjetrin domon me fjalën qëllësh. Të shti ky premtimi nuk është i mirë. Se? Me a premtu për shumë dikujsi, për shumë vjen një njëri. Edhe ti a premton me zemër dhe mohon se dhe me a quat atë krapt. Po, së ramit më thote, bo, bëjem një gjë. Po, për që a premton? Po. Po, i thosho, po, du me a premtu, ma se du me a kryet atë nërë. Unë e kuptej, thote, si ti du me a kryet nërë, me tonë dëshirën më të mollë. Po, po, është problemi se i thujnë qëllosh. Pra, me bava kia nuk e falë zoti. Pra, s'duhet kur të premtosh? Nuk duhet me premtu. Krap nuk kemi kapsat? Krap nuk kena kapsat. Kaq peshke kapsati? I kaq peshke në kapsat. Po pse? Po, a i thëjmë qëllosh, i kja risku, bro. Ku ishe risku? E i këtu. Nuk kemi ditë të mirë, do shkojmë për një gjalla, urojmë të kemi kap në një gjallë. I shola. Qëllohat.